Ndërsa marveshja me opozitën e bashkuar e ndë pret kodifikimin për fundimtar, mazhoranca firmon si një tjetër marveshje me opozitën parlamentare. Pakti me firmat e krerëve të katër grupeve parlamentare, angazhon palët të votojnë në sansën e kësajt e inte, ndryshimet në kod që reflektojnë marveshje në 5 qërëshorit, si kurse dhe ndryshimet kushtetuese që sigurojnë listat e hapura në sansën e 30 korikut. Opozita jash parlamentare kërkonte faktikisht dje të dinte datën e sakt kur do të votohet marveshje e pësjeshorit, dhe datë e sakt është 23 koriku, pra pas nesër, dhe nga në tjetër kemi nevoj të bashkunojmë dhe të ndërveprojmë edhe për mënyrën se si do të reflektohet në ligjën zjedhorë, ajo që do të imponojë, Votimi i 30 korikut, pra, nërshimi, kushtetus, për hapje në listave. Por, jo të gjithë firmëtarët, mbështesin të gjitha pikat e marveshqes. Jam dakord me marveshqen, jam kundër pikës një dhe grupi parlamentar demokrat do të votoj kundër pikës një. Grupi parlamentar demokrat nuk do të votoj marveshqe jashtë institucionale. Brënda, brënda grupit ton parlamentar nuk është që di, që përbëhet për 10 dhjetë deputetës, nuk është që di që disa deputet mos të japin votën, por ne mendojmë që 84 votat e nevojshme që duen për marveshën e pesë qëshorit të kalojnë. Majoranca aftojë opozitën i ashtë parlamentare të rikëthej diskutimeve në këshilin politik të mërkurë në orën 17 për të diskutuar për listat e hampur asgjedhore.